Ka një diferencë të jashtëzakonshme mentalitet ndërmjet njërës palë dhe palës tjetër. Ne kemi thënë gjithmonë, në çdo rast, dhe për vendimin e gjykatës apelit, që cili do të jetë vendimi i gjykatës apelit, do të pranohet, sepse gjykata është ajo që sqaron dhe vendos përfundimisht. Ndërkohë që keni palën tjetër që thotë mesi megjithëse ka marrë një vendim gjykate, pavarësisht se pretendon që ishte një vendim gjykate në cilin pati presione, që nuk është vërtet dhe që nëse ka pasur një presion mbi gjykatën ka qenë nga ana e tyre, dhe nëse doni mund t'i ndalojmë dhe këtij argumenti. Nga kush? E para punës. Se nga njëra anë këta akuzojnë që është Rama ai që po le të themi ka të gjitha pushtetet në dorë, po, dhe nuk e lejon drejtësinë që të marrë vendimin që është. Dhe për këtë nuk ka asnjë fakt. Është thjesht një deklaratë politike. Është një deklaratë politike. Po, doni një fakt? Po, një fakt. Atëherë, është normale për ju që një deputet i Kuvendit të Shqipërisë të vinë në një gjykatë dhe të bëjë përfaqësuesin e palës? A është ky presion politik që një përfaqësues i zgjedhur, deputet i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, të vijë dhe të bëjë përfaqësuesin? Keni telefonuar Bylyk Bashën? Nuk ka ndodhur, është rast unikal kur deputeti vjen dhe bën avokatin. Ne ishim të dy palët në gjykim, njëra palë përfaqësoi vetëm nga avokat, isha unë dhe zoti Sefa, ishim vetëm të dy. Me cilësinë e avokatit. Dhe nga pala tjetër keni një avokat dhe një deputet. Deputeti është i pranueshëm që të shkojë të përfaqësojë në gjykim një çështje në gjykatë kushtetuese, e cila ka një interes për shkak të detyrës që ai mban dhe për shkak të objektit kërkesës që drejtohet gjykatës kushtetuese.